Po në asnjë moment nuk duhet të harruar që pjesë e këtij dështimi është edhe Partia Demokratike e Kosovës. Krenuemi me punët e drejtorëve që që kanë qenë nga rrodhët e Partisë Demokratike të Kosovës, por ajo çfarë kemi parë fatkeqësisht është që prioritetet e kryetarit përparem Rama nuk kanë qenë ato për cilat kemi fol. Po mundohem është me kuptu, zoti Avollin është pak e vështirë sepse nuk është e lehtë dhe arsyeshme me mbrojt atë që ka ndodhur në Prishtinë gjatë 4 vjeçarit kaluar në krye me përparim Ramën, mirë po ka një shkarje logjike edhe në atë që prezantoi si vizioni i tij, ku thotë se Prishtina është qytet i ambicieve të mëdha, ndërsa ne vazhdojmë të flasim për mbeturina, për qendrën ndacak, për kolektorin dhe për rrugët. Po në asnjë moment nuk duhet të harruar që pjesë e këtij dështimi është edhe Partia Demokratike e Kosovës, zonja Musmorati që ka qenë pjesë e ekzekutivit. Besjoni herë. Po, është e vërtet, ne ja kemi dhënë besimin përparem Ramës, ashtu që ja kanë dhënë edhe shumë qytetarë Prishtinës, edhe kemi bashkëqeverisme të për 2 vite me radhë. Krenuemi me punët e drejtorëve që kanë qenë nga rrodhët e Partisë Demokratike të Kosovës, por ajo çfarë kemi parë fatkeqësisht është që prioritetet e kryetarit përparem Rama nuk kanë qenë ato për cilat kemi fol, kanë qenë prioritete të gabuara dhe po e them prapë, e them me keqardhje, nuk më vjen mirë kur e them këtë, që po e shoh që këto prioritete të gabuara po vazhdon të përsëris prapë edhe në këtë cikël zgjedhor.